Dhe gjerastin që t'ju falenderoj ju, të falenderoj Partinë Socialiste, të falenderoj drejtuesin politik të Qarkut Tiranës, zotin Veliaj, të cilët më dhatë besimin për të qenë pjesë e skuadrës Partisë Socialiste në Qarkun e Tiranës. Dhe besoj ashtu si para 4 vjetësh më dha besimi për të drejtuar Ministrinë e Drejtësisë, për të ndërmarr misionin e Ministrit të Drejtësisë në atë moment ku pritej zbatimi reformës në drejtësi, priteshin rezultatet konkrete të reformës në drejtësi. Besoj që në këtë moment kam dy fish përgjegjësinë për të shpërblyer me punën time, me angazhimin tim edhe me qytetarët në zonë, pikërisht këtë besim që më është dhënë dy herë. Pa dyshim unë është, për mua është hera parë që jam pjesë e listës përfaqësuese të Partisë Socialiste, pavarësisht këtij angazhimi në detyrën që kam patur, por besoj që rezultatet e reformës në drejtësi, lufta kundër korrupsionit, lufta kundër krimit organizuar, janë realitete të prekshme tashmë. Është e vërtet që kemi ende shumë për të bërë si për luftën kundër korrupsionit dhe krimit organizuar, po tashmë janë hedhur bazat kryesore, mekanizmat të cilat priten të sjellin rezultatet në katërvjeçarin e ardhshëm. Zgjedhjet e 25 prillit do të na përballin me gjykimin e njerëzve dhe nuk kam as më të voglin dyshim që njerëzit do zgjedhin Partinë Socialiste, e cila ka në zemër të gjithë politikave të saj forcimin dhe konsolidimin e shtetit të së drejtës, me reformën drejtësi, me luftën kundër korrupsionit, me luftën kundër krimit organizuar. Dhe pas më të voglin dyshim, besoj fort që në 25 prill qytetarët do të zgjedhin dhe do të votojnë bindshëm Partinë Socialiste, sepse është e vetmja forcë politike që garanton sigurinë e jetës së njerëzve, garanton qëndrueshmërinë e zhvillimit të këtij vendi, garanton të ardhmen, garanton drejtësinë dhe ajo çfarë shumë e rëndësishme, garanton barazinë e njerëzve përpara drejtësisë. Faleminderit.